Povdes nan, sot povdes, më kam fut në një thes. Poezi kushtuar Marie Tucit, shkruar nga Meti Fidani. Nan e dashtun, sot povdes, më kam fut në një thes lakuriq, tok me një mace, më kanë mbyll në thes linace. Burg të shkodrës po më del shpirti, po ma merë nan, shef se iti, jashtë thesit shqip po flasin, më shkelmojnë e më godasin. Ligësia nuk ka ngjyrë, shkelm në barkë, shkelm në fytyrë, po vdes nan, sot po vdes, një lëmsh gjaku brënda në thes. Nuk ka vënd imaginata, kriminel, shpirt zi sinata, kanë qabar ke zorë, hajde nan, e vër një dorë. Mbaju nan, mbaju burnesh, si u teshat e mvish murgesh, mos qaj nan. Jam bi mirë dite, s'na kam posht ash në dërvite, as dhe shkau, as dhe turku, as enveri, as dhe burgu, as bolshike, as titista, as hetus, as komunista. Po vdes nan, moju në zeza, shko më sil një palë në dresa. 22, sa po kam vush, nuk dun nan me mqa kërkush. As në rosh, e as në dërfush, as në bjeshk, atje thell, as në fane, as në kthell, as u kërbnesh, e as në selit, as kur kun në përmir dit, zotin nan, ka pat më shirë, ka dërgu të vdes e lirë, më si në dresat, po të presë. O vdes nan. Sot, po vdes.